Edhe nëse deputetet e tri partive opozitare do t'i dërzojnë mandatet e tyre, kuvendi i Kosovës nuk do t'mbetej pa opozit. Kjo për faktin se antarët e Fraksion Plus janë të gatshëm që do shkojnë në kuvend dhe të përfaqësojnë vullnetin e votuesve të tyre. Njëri nga themeluesit e kësaj organizate, Arben Gecaj, thotë se nëse deputetet e vetëvendosjes braktisin kuvendin, atëherë kandidatët të cilët tashmë janë pjesë e fraksionit do të jenë pjesë e kuvendit. Ne të gjithë e dim që të qenurit në list ka obligime dhe përgjithsi dhe mandati i votuesve duhet për cilët në betejën politike cilë zhvillohet në kuvend dhe saj për këtë pyqës që rreth fraksionit plus, unë them që këtu nuk kemi asë një dilemë që në rast në që se vije deri në momentin që një pjesë e deputetëve televizorëve në dosit dalin nga ajo list që kandidatët të cilët tashmë janë në fraksionin plus do të jenë pjesë e kuvendit. Gecaj thotë se deputetet aktual të vetëvendosjes nuk e përfaqësojnë më votuesin e kësaj partie, sepse ata sipas tij kanë devijuar nga ajo që i është premtuar elektoratit. Ai shprehet i bindur se vetëvendosja nuk mund t'ia pamundsojë marrjen pjesë në kuvend, sepse zgjedhjet në Kosovë organizohen në atë formë ku kandidati merr votën prej qytetarëve e jo prej organizatës. Albert Krasniqi nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se nëse deputetet aktual të partive opozitare dorëhiqen nga mandati i deputetit, atëherë të njëjtit duhet të zëvendësohen me anëtar të tjerë që janë në lista të pritjes të po të njëjtave subjekte dhe po të njëjtave gjini. Por nëse kandidatët tjerë të cilët janë në listë të pritjes nuk i dëshirojnë mandatet, atëherë ato shpërndahen proporcionalisht tek subjektet të cilat kanë kaluar pragun 5%. Nëse ata vazhdojnë ose përdorin një metodë tjetër të dorëheqjes, pa japin dorëheqje në shkrim se nuk i dëshirojnë mandatet, atëherë vjen në shprehje zëvendësimi i menjëhershëm. Kryetari i kuvendit kërkon nga presidentja që të propozojë kandidatët të cilët janë në radhë. Presidentja kërkon nga KÇZ që të propozojë kandidatët dhe KÇZ ka 5 ditë pune që të propozojë kandidatët të cilët janë në radhë. Krasniqi thotë se demokracia nuk ka kuptim pa pjesëmarrjen e opozitës në jetën politike dhe në këtë rast një kuvend i përbërë nga partitë në pushtet sipas tij do të ishte më shumë një regjim totalitar, sesa një vend ku i jepet llogari dhe qeveria mbahet llogaridhënëse.